Baleta Mirëmbrëma e kalojmë linjen të kju ku sonte do të ndahen edhe çmimet e festivalit. Madhe për ju dhe për gjithë shikuesit të cilët po na ndjekin në këto momente. Pra jam në tapetin e Koç ku për pak çaste edhe pritet që të përmbyllet nata sonte me festivalit ndërkombëtar të filmit PriFest dhe ku për pak çaste pra pritet që të ndahen çmimet kryesore në kategoritë të ndryshme të filmit. Por për të diskutuar më shumë mbi gjithë festivalin, se si kanë shkuar këto net, e cila festivali i cili ka nisur pra disa net më herët, kam të ftuar koordinatorin për medje i festivalit Erxhan Mehmeti. Zoti Mehmeti, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit që keni gjetë kohë me na përcjell çdo ditë festivalin tonë. Në njëjtën kohë faleminderit që keni gjetë kohë edhe në mbylljen e këtij festivalit me qenë pjesë e jona. Dhe në tuaj pra këto net, si ka shkuar festivali dhe ndoshta cila ka qenë karakteristika e veçanta e këtij festivali si vjetë? Këtë edicion e kemi nisë, është edicion i 16, e kemi nisë me një premire botërore të filmit Lejlek nga regjisori Isa Qosja. Mande i kanë pasu filmat bakanek, si që kemi pas Okarinën, e kemi This is not a love song, Heshtja Sirenave, M, Exorcion. Edhe sante e kemi përmbyllën e festivalit, ku do të përmbyllën me një film nga regjisoria Luana Bajrami, Bota Jon. Është, kjo film nuk është garu, po është në kadër kategorisë special screening. Kë edicion ka shku te për mirë, për shak që për pos që kemi shfaqë 22 filma në premiera botërore, ndërkombëtare, regionale, kosovare. Gjithashtu ne kemi pas edhe aktivitete për cilëse që kanë përmbush festivalin ton, ku kemi organizu workshopet të ndryshme, si që kemi pas Prishtina kabaret, kino kabaret, ku disa të ri kanë marrë pjesë, meni e kanë realizu një film bashkë me regjisorin Botrin Pasha, sot ka qenë premiera e ati filmi. Gjithashtu kemi pas panel diskutime për temat të ndryshme për industrinë e filmi, nga regjisor, producent të huj, gjithashtu ka qenë të ftuar edhe regjisor dhe producent të vendit ton të Kosovës, e shumë aktivitete të tjera të cilat e kanë përmbush këtë festivalin ton. Sigurisht, ju thatë janë diku 22 filma të cilat janë shfaqur krahas këtyre netëve dhe në thuaj të gjithë filmat janë në bashkëpunim, në bashkëprodhim me vendet të tjera? Po, që ka qenë e veçante e këti edicioni, ka qenë që 4 filma të kategorisë kryesore, balkanike, që është të metrashit gjatë, janë 4 filma koproduksion me Kosovën, me vendet e nërëshme, kështu që edhe për industrinë e filmit në Kosovë është të për mirë, gjithashto e qëllim edhe vizion, mision të festivalit tonë e kemë bashkëpunimin, rjetizimin e industrive të nërëshme botërore, të producentëve, regjisorve, bashkë me këta që me artistantë që të janë në Kosovë, shu që po besoj që këj festivali ka bashku shumë artistë vendore dhe edhe në tërkumtare dhe po besoj që masi festivali kanë me rjedhe dhe kanë më kryu shumë projekte cilat kanë me qenë bashkunusë në të ardhmen. Sigurisht, kjo është një mundësi e mirë për gjithë artistët dhe në thuaj sante dhe të përmbyllet pra festivali me disa çmime. Realisht në qfar kategorish ose cilit çmime do të ndahen? Po, ne kemi kategorinë kërësore balkanike, është kategoria e filmave të mesëm dhe filmat shkurte, janë filma nga Rusë. Për posë këtyrë, na i kemi edhe disa kategori tjera që nuk janë nga Rusë, është Fokus Shtetis, si vjetë kemi pas Mbretërinë e Bashkuar, i kemi pas tre filma King Baby, i kemi pas Les Svim edhe... Po, shumë filma, po, filma tjerë, që qëllimi ka qenë me shkëmby përvojat e industrisë me të bashku, mërëtërisë të bashkuar. Kemi edhe një, është një kategori Let It Be për komunitetin LGBTQ+, që ju ka e dediku një film për këtë komunitet. Kemi pas edhe, sot e kemi në fakt është, vesh se është të lujtë filmi, është special screening, është një filmi i regjisorës Bota Joni, i regjisorës Luana Bajrami.
Faleminderit shumë për kohën. Skoversa. Dhe suksese. Faleminderit. Mirë kaq nga kjo lidhje e drejt për drejt në nga tapeti kuq ku për pak qaste e pra si qtash edhe pritet të bëhet për mbyllja dhe ceremonia e ndarjes e çmimit në kuadër të edicionit e 16 të filmit ndërkombëtar të filmit Prifest. Falenderoj për këto informacion.